Jemi rikthyer në Breaking, do të vazhdojmë të diskutojmë rreth ngjarjeve të rënda që kanë tronditur opinionin publik kohët e fundit. Kam në studio gazetarin e njohur Spartak Koka, autori i emisionit Uniko. Përshëndetje, mirë se vjen. Do të flasim për dy ngjarje vërtet të rënda, ka humbur jetën vetëm pak ditë më parë Enea Thomaraj. Janë ngritur shumë pikë pyetje mbi hetimet e SPAK, është vendosur tritol në një pallat në Elbasan, tritol që ka patur për qëllim, le të themi, një sulm ndaj dy motrave Nikolli, por që për fat të keq ka marrë jetën një të riu krejt të pafajshëm që s'kishte asnjë lidhje me dy motrat Nikolli. Është një ngjarje realisht e rëndë, një ngjarje e karakterit për mendimin tim terroristo-mafios. Pavarësisht se nuk mori vëmendjen e duhur, të paktën në mendimin tim dhe në gjykimin tim që në momentin e parë nga ana e strukturave të policisë, çuditërisht si asnjëherë tjetër në ngjarje të tilla, ku pasojë ishte e rëndë, sepse që në momentet e para u tha që Enea Thomaraj ishte në gjendje kritike për jetën. Ju nuk pat asnjë moment që policia të dilte një komunikat, të kërkonte ndihmën e qytetarëve, të vendoste një shpërblim për gjetjen e autorëve të kësaj ngjarje. Ne kemi parë që është vënë shpërblim për gjetjen e autorëve të plagosjeve apo të vrasjeve të personazheve me një background të theksuar kriminal dhe që dinin se për ku ishte pista. Në këtë rast një qytetar i pafajshëm u vra dhe askush vetëm 29 vjeç, po. Nuk e mori guximin fliste. Mirë kjo, por situata u rëndua pas 82 ditësh, ku Enea Thomaraj në luftën mes jetës dhe vdekjes humbi jetën. Dhe ajo që është akoma më e rëndë është që një familje ndershme, një familje punëtore, si familja Thomaraj në Elbasan, lihet e vetme nga shteti. Në ç'kuptim, nëse deri e dje, deri se para se të ndrohon të jetë Enea Thomaraj, ishin mjekët e spitalit të traumës ata të cilët po bënin çdo përpjekje dhe mbetën për të përgëzuar, për t'i shpëtuar jetën, për t'i shpëtuar jetën, nga ana tjetër, pasi Enea ndroi jetë, ata ngelen të vetëm në ç'kuptim. Ngelen të vetëm pa mbështetjen e shtetit, pa dhënë një kontributi. Normalisht babai e tha në një intervistë për emisionin Uniku që unë e mora para pak ditësh, nuk është se ma vrau shteti, po kam nevojë të ndihmohem nga shteti, sepse paradoksi është që kjo familje e cila mbahej nga të ardhurat e Eneas, i cili merrte 570.000 lekë vjetra, mbante dy prindërit invalid dhe vllajin, tashmë familja ishte fut borx 4 milion lek për shpenzimet e varrimit. Po pjesa tjetër dhe sfida tjetër e kësaj familje është si do mbijetoj kjo familje nga pikpamja financiare në të ardhmen. Ha? Ti t'jesh mirë e bukur në shpinë tënde dhe çuditërisht të shpërthej një tritol, një eksploziv i tillë me i cili kishte shokuar jo vetëm familjen e Eneas, por dhe banorët e zonës të cilët thonin, shiko, kemi një klim pasigurie shumë të madhe. Në këtë vend i bie që mos jetohet. Dhe askush nuk flet për këtë ngjarje. Çuditërisht nuk flet jo nga media. Media është e vetmja që po flet dhe po jep z. Po jep z kësaj ngjarje, po duhet flas siç na ndodh edhe në atë standard perëndimor që duhet shkojmë. Edhe policia dhe prokuria. Unë tani janë hetimet Spartak. Unë nuk di se ka një lloj ping-pongu të tillë. Duke qenë se janë diskutuar emra shumë të njohur të botës së krimit, flasim për një të penduar dhe një bashkëpunëtor të drejtësisë dhe situata bëhet edhe më delikate në këtë rast. Janë dy bashkëpunëtorë të drejtësisë, të dy të dyshuar si vrasës me pagesë. Njëri i konfirmuar dhe tjetri Amarildo Xhanej, Amarildo Nikolli, i cili u kap. Është bashkëtuesi, po partneri i një. U kap në Vlorë ku kishte marrë porosi rreth 500.000 euro për të ekzekutuar dy persona. Pra janë të dy me një ngarkesë të tillë kriminale. Çështja është që ka një lloj ping-pongu çuditshëm, me që e njësi policia hetimin dhe e mori SPAK për shkak të ngarkesës personave, që janë pjesë e grupeve dhe organizatave kriminale, personave të dyshuar të përfshirë në këto konflikt, dhe askush të u fletë më. Tani, drejtori përgjithshëm i policisë është Zoti Ilir Prota. Zoti Ilir Prota pak ditë më parë ka qenë drejtori policisë Elbasan.
do të duhet ta kishte në obligativën e tij profesionale që kjo ngjarje të zbardhë, se besimi i qytetarëve këtu fillon dhe këtu normalisht edhe formsohet. Se po nuk u zbardhën këto ngjarje, ne dhuna në familje dhe krime për motive dobta në gjithë botën janë zbardhura. Ne kemi edhe një dëshmi këtë. Të ja se do të dalë aty. E vetmja gjë që ne na u dha si panoramë më e sakë, më kuptim plot për të kuptuar qytetarët e Elbasanit, ishte intervista e Alda Nikolli që ka dhënë në Top Channel tek gazetarja Doriana Bezat, ku na tregoi një panoramë shumë më të frikshme nga ai raportimi i komunikatës operative të policisë. Dhe kjo deklaratë na dha vetëm një rënan, nuk na ka dhënë anën tjetër. Kemi Nureddin Dumanin që Alda Nikolli e përmend, si personi me të cilin kishte filluar të ndërtonte një lloj raporti për shkak të njohjes dhe miqësisë së krijuar të Amarildo Xhanet, dhe më pas zbulimi një intrigë dashurie me Mirjeta 22 vjeçaren nga Kosova për cilën mbante. Ktu shtrohen disa sfida tani. Nureddin Dumani që mbante telefon, mbante adresa, profilet rrjeteve sociale. Pavarësisht se ka statusin e bashkëpunëtorit drejtësisë, ai nuk mund të gëzojë këtë lloj të drejtash brenda burgjeve shqiptare. Dhe pyetja është, keni parë ju deri më sot që thot njëri nga drejtoria e përgjithshme e burgjeve, ore u mor mas se pse ju la se ne themi spaku spaku, po s'ka spaku mundsin të kontrolloj se çfarë bëhet brenda burgjeve. Ne kemi dalë, kemi thënë sa herë këtu që në burgje është një situatë kaotike dhe me emrime Gjithi politike. Si ka një drejtori që varet nga ministria e brendshme, po nuk mund të ndodhë të ndodhë kjo në Itali. Nuk është do ishte shkarkuar drejtorisë të burgjeve vetë. Është në kompeticionin dhe në përgjegjësi, se s'ka kompeticion këtu, është në përgjegjësi. Kompetencën, pra, në kompetencën, ndjes. Përgjegjësinë e drejtorisë burgjeve, dhe askush s'ka mbajtur përgjegjësitë, na thotë ore si ka mundësi një nga personat më të rëndësishëm për dëshmitë e tij që ka dhënë sot përdorte këto. Si ka mundësi Amarildo Xhanet përdorte këtë lloj skemash të tilla, se ka dhe një dyshim tjetër për një lojë të dy fishë që po bëjnë palët për interes të kujt?